Jam be tu dosht me deve diçka po po... Falë më se marrin fetë, po nësja dikon a. Po, po. Hmm. S'ma ktheve asnjë përgjigje, po lej mo këto rruza, se ton ditën me to n'dorë tu nejt. Po, i farë Zabeli, rahmetlia babloki që na i pat lanë. A fole me babën tanë ti njeri? Ka me ardhë frikë një ditë, e do ta mirrsh vesh punën e rruzave. Ai do të me të prek këtë punë. E jo ton ditën me rruza n'dore me qitë pula. Po ti ma mirë merru vesh me vllaun tanë, se ke dredhin ata jo ka t'i bëjnë. He shko kryj naj punë tonën, se qëto ma keni pru. Çka me shujt more? Jo më ka të ves për babën tanë, a fole për hise? Po bre po, fole ma mirë mos me pas fol. Jo, ai duhet me prek këtë punën e hisës. Jo, tan ditën me ato rruza n'dorë me najt. A po m'duket a koke bo razi naj dajak me hongër ty në ditë sot. A fole me babën për hise? Hisja vjen e shkon apo po na si vllazën duhet mu mbajtë me zeti. A more djali i babës, një me je ma i vogli po, mendjen e ke t'prehtë. Më tha se ai vllavi tjetër, po don me i hi në hak burrit tonë. E kam ditë. Pasha din e imon e kam ditë. Edhe i kam thonë atij budallës tam. Po druni dru bre, s'po merr vesh. Jo që ka ka që me hongër që tek që ka që do janë punë burra.